Sot vetëm energjia ujore e këtyre viteve prodhon 50% të asaj që prodhonin përpara kaskada me hidrocentrale të tjera. Por sot ky prodhim mund të ishte shumë fishuar me burime të tjera. Do nalëm pak të LNG. Shqipëria ka qenë në tratativa shumë serioze me Katarin për ndërtimin e një habit të madh rajonal të LNG dhe rigazifikimit, rikthimit të tij për eksport në rajon. Shumë gjëra i dikton çmimi naftës në politikat energjetike. TAP-i e zbeu projektin dhe nuk u shënuan hapa ndonse projekti i habit u bë, disa punime paraprake gjeologjike e të tjera filluan në Seman, u nërpre. Tani në kuadrin e krizës së krijuar dhe për hir të vërtetë Shtetet Bashkuara edhe para krizës në parashikim, Presidenti Trump ka insistuar me të madhe që Europa të shkëputet nga varësia e gazit rus dhe i gatshëm të furnizoj me LNG, pse Shtetet e Bashkuara sot janë ndoshta prodhuesi kryesor i gazit ose ndër më kryesor me këtë frakturë me teknikën e shkatrimit të shkëmbive në tokë, kanë sasira të pa kufi gazi dhe e kondensojnë, e lëngzojnë, fali. Prezidenti Biden u zotua se këtë vit, mos gaboj, do të furnizojë Europën me 60 miliardë metër kub gaz, se shtë ky LNG, gazi i lëngët është 1,600, një litrë e ti është me 600 të gazifikuar. Tani këta, kjo qeveri që s'ka asnjë koncept përveç kleptokracinë, pse nuk bëri asnjë progres në gazifikim në vendit? Në shtrirën e rrjetit, kishte oferta, jo një disa, italiane dhe jo vetëm italiane, për këtë proces, sepse kompanitë importuese të gazit diktojnë me zarfa politikën e tyre, edhe e dini nga e marrin nga Rusia me tren, shumicë e tyre. E merë gjithë Europa, nuk po kundërshtoj këte, por atyre qeveria në vend se të mendon të njerë që ky gaz që vjen me tren nga Lukoil apo nga Gazpromi, ky gaz tani po na vjen nga TAP-i. Dhe hajde të përgatitemi për përdorimin e tij. Do ishte një gjë shumë e madhe. Do kurseje miliarda kilovat energjie elektrike që shpenzohet për gatimet, për ngrohje etj. Por zarfat e kompanive të gazit nuk lejonin. Dhe ne jemi vend pran gazit pa gaz. Sepse kështu donë qeveria. Kështu i levërdis asaj. Rikthehem tek LNG. Po, unë dëgjova një miliardier, presidentin e Accelerate. Po qeveria t'i ofroj atyre facilitetin, që ofsa ta dëshrojnë, duen të ndërtoj një hub, për e në të mirë pritur. Shqipëria bëhet vetëm më rëndësishme. Dhe a do mundet të përdore TAP-i për atë qëllim për Italia, jo është pun tjetër, se është i konsorciumit. Por ne, si që kishim projekt me Katarin,
ne mund zbatojmë dhe mund të ftojmë dhe mund të insistojmë në një projekt me shtetet e bashkuara. Bargjet. Bargjet janë, nuk jam kundër në parim, sepse mungesa e energjisë është çmimi më i lartë i saj. Por të dynish Vlorën me bargje mazuti, rrezikon të kryesh një krim të shëmtuar mjedisor dhe të largosh turistët nga Vlora. Ndaj dhe bargjet janë vendosur jo në vendin e dytë, jo në vendin dhe ky hiqet se po e lumturon Vlorën. Vlora është pjesë e sistemit unik energjetik. Bargjet nuk them që të mos ftohen, ndonë se kosto e prodhimit me bargje është me larta, shumë e njohur kjo, por Vlora kërcnohet seriozisht, sepse ato si që më thonë, po funksionojnë me mazut. Dhe ta urdhosh kontrata. Dhe të ofrosh në gjirin e Vlorës anije që funksionojnë me mazut është një problem i madh. Së fundi, për ta mbyllur këtë ekspoze, Shqipëria dhe Kosova janë dy vende që në rast se vendosin sistemin unik të komandimit të sistemeve energjetike, trurin, në qafë në rast se ndërtojnë trurin digital të komandimit të sistemeve tyre energjetike, respektivisht kursejnë nga 20% të energjisë. Në funksion të kësaj, u ndërtua linja e tensionit lartë Tiranë-Prishtinë, 400 kV. Në funksion vetëm të kësaj, kryesisht, e blokoi Vučići për vite të tëra, nuk ja ipte, nuk e lejonte. Gjersa Angela Merkel i tha, po vazhdove më të shkëpusim nga sistemi evropian i transmetimit. Dhe atëherë u detyrua të tërhiqet. Ne, si çdo gjë, qeveria lot me falsitetin dhe fasadën. Po i bashkojmë, i pyesun ekspertët, jo, thonë, nuk kanë, është një gjë krejtësisht. Pra, në qoftë se ne vendosim një tru, komand, e cila komandon si portat e digave, ashtu dhe furrat e termocentraleve, e heceve, e teceve të Kosovës, për shkak të diferencave, për shkak të prodhimit natën, ditën e tjere tjere, se cili vend kursen të pakten 20% të energjisë që harxhon, dhe deri këtu, këta ka ngel tek abetarja, në fund firmosën një marveshje për abetaren të firmosur dhe të vunë jetë në vitin 2011. Pra në falsitet dhe mashtrime. Kitë, Bashkia e Tiranës dhe Fondi Shqiptar i Zhvillimit janë në proces transparence të plot, qoftë nga institucionet e tyre të brëndshme,